Tema 6. Shteti i Epirit. Epiri, territori dhe banorët. Emërtimi Epirot i dedikohet autorëve antik që quanin me këtë emër banorët që banonin në tokën Apeiros përballë ishullit të Korkyrës. Territori i banuar nga Epirotët kufizohej në veri me Ilirët, në jug me Grekët, në perëndim nga Detion, në veri lindje nga Maqedonasit dhe në lindje nga Thesallët. Kjo shtrirje territoriale bënte që Epirotët të ishin në kontakt direkt me qytetërimin grek, por edhe me shtetet e fuqishme për kohën, si Mbretëria Ilire në veri dhe ajo Maqedone në veri lindje. Pozicioni gjeografik i Epirit ndikoi nga njëra anë në influencën e ndeshme të kulturës greke dhe nga ana tjetër në ndërhyrjet dhe sulmet e vazhdueshme të fqinjve Ilir dhe Maqedon. Pozicioni gjeografik dhe terreni favorizonin zhvillimin e ekonomisë dhe tregtisë. Kushtet e favorshme natyrore ndikuan në zhvillimin e bujqësisë dhe sidomos bregtorisë, ndërkohë që pozicioni gjeografik krijonte mundësi për lidhje tregtare si me botën greke, ashtu dhe ato ilire, Maqedone, Thesale dhe Italinë e Jugut. Epiri banohej nga fiset të shumta, por fiset më të rëndësishëm që luajtën rol kryesor në zhvillimin e jetës së tij ishin Kaonët, Thesprotët dhe Molosët. Ndërsa Kaonët dhe Thesprotët banonin gjatë bregtetit të detit Jon, Molosët banonin në pjesën e brendshme të territorit. Këto fise njihen që nga koha e luftës së Trojës, ku morën pjesë në kratë të Trojanëve, Iliada. Kushtet e favorshme të territorit dhe të pozicionit gjeografik ndikuan në zhvillimin e shpejtë të ekonomisë dhe shoqërisë së këtyre fiseve gjatë shekullit 7-5 para erës sonë. Kjo gjë krijoi kushte për krijimin dhe organizimin politik më të lartë se ai fisnor. Një rol të rëndësishëm në këtë proces luajtën qytetet më të hershme si Kasiope, Elea, Pasaroni, Dodona e të tjerë. Fillimisht organizimi politik bëhej nëpërmjet koinonit, që quhet lidhja, së disa fiseve, si në rastin e koinonit të Molosëve, që pret edhe monedhën e vet, në fund të shekullit 5 para erës sonë, dëshmie niveli të lartë ekonomik dhe shoqëror. Duke qenë në kontakt direkt me kulturën greke, edhe Molosët si popujt të tjerë në antikitet, pretendonin në prejardhjen mitologjike si pasardhës të Molosit, birit të ne Optolemit, që është biri i Akilit dhe Andromakës. Si mbreti i parë i Molosëve, njihet Admeti në fillim të shekullit 5 para erës sonë, ndërsa më mirë njihet Sundimi i mbretit Tharypa në vitet 423-385 para erës sonë. Tharypa ndërmori një sëri reformash që forcuan dhe zgjeruan mbretërinë Molose, e cila megjithatë mbetet një mbretëri me pushtet të kufizuar të mbretit dhe ndikim të aristokracisë, nëpërmjet një nëpunësi të lartë të quajtur prostat. Ky i fundit garantonte zbatimin e ligjeve. Sipas thues i Tharypës, në fronin Molos vjen Alketa në vitet 385-370 para erës sonë, djali i tij, i cili mori fronin me ndihmën e Dionisit, syndimtari i Sirakuzës dhe Ilirëve. Alketa i zgjeroi kufit e mbretërisë së tij dhe pas tij në fronin Molos vjen i biri i tij Neoptolemi në vitet 370-360 para erës sonë, për të cilin kemi pak të dhëna. Pasuesi i tij në fron Aryba vjen në vitet 360-323 para erës sonë dhe vendosi marrëdhënie të mira me mbretin Maqedonas Filipin e II, duke i dhënë për grua mbesën e tij Olympia. Shteti i Epirit në shekujt 4-2 para erës sonë. Symmahia e quhet ndryshe Aleanca Epirote, mbretërimi i Pirus. Në gjysmën e dytë të shekullit 4 para erës sonë,
lidhja amorose, zgjeron ndikimin e saj duke përfshirë në lidhje edhe kasopët dhe vesprotët dhe duke shndruar në aleancën epirote, e cila ishte një shtet federativ me në krye një mbret. Mbreti zgjidhe nga dinastia mbretërore molose e akidve, por ku aleantët kishin të drejta të barabarta. Një shtet i tillë luan të një rol të rëndësishëm në ngjarjet politike të kohës, jo vetëm në rejon, por dhe më gjërë. Kështu në vitin 334 para erës sonë, mbretëri i lidhjes, Aleksandër Molosi, shkon me ushtrinë e tij në ndihmë të qytetit Tarent në Italinë e Jugut, ku mbeti i vrarë gjatë një betaje pranë Pandosis në vitin 330 para erës sonë. Shteti Epirot njohu kulmin e fuqisë së tij gjatë mbretërimit të Pirrës në vitet 297-272 para erës sonë. Pas vdekjes së Aleksandrit, Molos, mbretëria kalon një periudhë të vështirë. Në krye të mbretërisë Epirote, erdhi e shoqja e Aleksandrit Molos, Kleopatra, në vitet 330-328 para erës sonë, e cila u dëbua nga froni dhe në krye të mbretërisë u vendos Neoptolemi i dytë, ende i mitur, dhe pas tij pushtetin e mori Ajakidi. Ndërkohë, në vitin 307 para erës sonë, mbreti Ilir Glaukia vendosi në fronin e Pirot, Piron 12 vjeçar, të cilin e kishte strehuar në oborin Ilir që në moshën 2 vjeçare. Shumë shpejt, Piroja e shëndëroi Epirin në një prej fuqive ushtarake më të mëdha të kohës. Dëshmi e kësaj fuqie ishte edhe fushata e tij në Itali në vitin 280 para erës sonë, ku përdori me sukses edhe elefantët si kafsh lufte. Pavarësisht sukseseve të para në Itali, Pirua u detyrua të kthehet në Atë, ku vazhdoi politikën e zgjerimit të kufive në një nga këto betejë në Argos të Greqisë, humbi jetën në vitin 272 para erës sonë. Pas vdekjes së Pirus, në krye të Epirit vjen Ibiri Aleksandri i dytë në vitet 271-234 para erës sonë, i cili u përpoq të ruante territoret e pushtuara nga Ajati. Pas vdekjes së tij, në krye vjen mbretëresha Diadema, sundimi i së cilës që i shkurtër. Ajo u vra gjatë një kryengritje që i dha fund sundimit të mbretëve e Akit dhe Epiri u shndërrua në republikë me kryeqytet Foiniken. Për shkak të qëndrimit pro-Macedonas dhe anti-Romak në vitin 167 para erës sonë, Epiri u shkatrua nga ushtria romake, e cila rrafshoi 70 qytete dhe ktheu në robër rreth 150.000 epirot. Këtij shkatrimi i shpëtoi vetëm Kaonia, e cila mbajti qëndrim pro-romak. Epiri dhe Ilirët. Pozicioni gjeografik i Epirit midis Greqisë dhe Ilirisë bëri që marrëdhëniet e tij me Ilirët të ishin të veçanta. Ky pozicion gjeografik ka bërë që studiosë të ndryshëm të përpiqen të konsiderojnë banorët e Epirit si grek apo ilir. Konfuzioni vjen që nga antikiteti, pasi edhe autorët antik nuk janë shumë të qartë lidhur me përkatësinë etnike të epirotëve. Megjithatë, vet ata na bëjnë me dije se Helada fillon për të gjirit të Ambrakis, pra këto janë të dhëna prej Strabonit në shekullin e 8, Efori thot se fillimi i Eladës është Akarnania nga ana e Perëndimit, sepse kjo i takon e para me fiset epirote, çka presupozon se Epiri nuk ishte pjesë e Eladës. Po sipas Strabonit, në librin e 7, ata që kalojnë këtë rrugë, rrugën Egnatia, duke u nisur nga viset pranë Epidamnit dhe Apollonis, në të djathtë kanë fiset e Epirit që lagen nga deti i Sicilis, gjenogjin e Ambrakis. Po i njëjti autor, Straboni, në librin e 7, na bën me dije se Thrakët, Ilirët dhe Epirotët edhe sot banojnë në krainat ansore të Helladës, shumë më tepër se më parë se sa tani, që barbarët kanë pjesën më të madhe të Helladës së sotme. Cilësimi i prejardhjes pelasgjike të epirotëve dhe emërtimi i tyre si barbar popullsio greke nga autorët antik grek mjafton për t'i konsideruar epirotët si popullsi jo greke. Ndërkohë, ka dhe autor antik që i konsiderojnë epirotët ilir. Po të marrim në konsideratë të dhëna të tilla, si prejardhja pelasgje,
fqinësia territoriale me fise ilire të identifikuara qartë, si të tilla, konsiderimi nga autorët antik grek të tyre si barbar, pra jo grek, atëherë kemi argumenta t'i konsiderojmë epirotët ilirë që u zhvilluan në kushte të ndryshme nga fiset të tjera ilire. Fakti që kultura greke gjeti për hapje të gjerë në epir për shkak të afërsisë gjeografike nuk presupozon se epirotët ishin grek, pasi kultura helene u përhap dhe në Iliri, Maqedoni, Italinë e Jugut dhe gjithë mezeun e saj në saj të kolonizimit grek, duke filluar nga shekulli 9 para Erëson dhe me pushtimet e Aleksandrit të Madh deri në Indi, por askush s'mund t'i konsideroj ilirët, maqedonët, banorët e Italisë së Jugut e deri në një pjesë e indianëve si banorë me origjinë greke. Duke qenë një popullsi ndërmjet grekëve dhe ilirëve dhe e ndikuar më shumë nga kultura greke, epirotët ndikuan në përhapjen e kulturës greke krahas kolonive, sidomos tek banorët ilirë më pranë tyre, Iliria e Jugut. Kjo dëshmohet edhe nga të dhënat arkeologjike, sipas të dhënave të të cilave qytetet e Ilirisë së Jugut u ndikuan më shumë nga kultura helene, si në urbanistik, arkitektur, numizmatik, që është prerja e monedhave. Kjo dëshmohet edhe nga të dhënat arkeologjike, sipas të cilave qytetet e Ilirisë së Jugut u ndikuan më shumë nga kultura helene, si në urbanistik, arkitektur, numizmatik, mënyrën e qeverisjes, ashtu dhe në përdorimin e gjuhës greke në mbishkrime. Ashtu si në rastin e ilirëve, edhe tek epirotët, ndikimet kulturore helene nuk presupozojnë përkatësinë etnike të tyre. Fqinësia midis ilirëve dhe epirotëve ndikon në marrëdhëniet midis tyre, jo vetëm në shkëmbimin e kulturave respektive, por dhe në aleanca dhe në lufta në varësi të interesave reciproke. Është me interes fakti se në marrëdhëniet midis ilirëve dhe epirotëve ka patur më pak konflikte se sa midis ilirëve dhe maqedonasve, gjë që na bën të mendojmë se ndofta nuk e konsideronin palën tjetër si armike apo si kundërshtare.